Prej ditës Shqipëria po përjeton temperatura ekstreme si pasoj një valet të nxehtë që ka përfshirë gjithë Evropën. Të sëmurët kardiak janë më të rrezikuarit nga temperaturat e larta. Shenjat më të shpeshta që përjetojnë pacientët kardiak janë hipotensioni, rrahjet e shpejta, përkeqësim të situatës në pacientët me insuficiencë kardiake. Në këtë periudhë shihet një rritje e numrit të infarktit të zemrës për shkak të humbjes lëngjeve me antidiersitjes. Doktor Edion Hajro, mjek kardiolog në Spitalin Amerikan 3, këshillon pacientët që vuajnë nga sëmundjet e zemrës të konsultohen me mjekun përpara se të shkojnë në plazh. Gjatë kësaj periudhe normalisht nuk rekomandohet shumë që pacientët kardiak të shkojnë në plazh. Normalisht jo të gjithë, por të gjithë pacientët që kanë një diagnozë hipertensioni, që kanë një diagnozë insuficiencë kardiake, që kanë një diagnozë të sëmundjeve koronare të zemrës, duhet të bëjnë patjetër një vizitë me mjekun kardiolog që ndiqen. Atë vizitë përcaktohet bashkë me mjekun, nëse ata mund të shkojnë ose jo në gjatë periudhës së verës në plazh. Mjeku sugjeron gjithashtu qytetarët që të shmangin ekspozim në diell në orët e pikut, si dhe të konsumojnë sa më shumë lëngje. Duhet patjetër të shmangim orarin nga ora 10 deri në ora 17 të daljet në diell. Duhet të paktën në çdo pacient, çdo njeri duhet të pi 2.5 deri në 3 litra ujë patjetër në ditë. Duhet të vishemi me rroba pa mbuku, rroba me ngjyrë të hapur, të gjera. Patjetër duhet vendosur kapelja, syzet dhe patjetër duhet lyer me krem dielli. Gjithashtu ushqimet duhet kemi kujdes me ushqimet që përdorim, sidomos gjërat e ndyrshme janë të ndaluara.